Tema e radhës, dalimi i fjalisë së thjeshtë dhe i fjalisë së përbërë, pra të përbashkëtat dhe të veçantat, dalimi midis tyre. Pasi kemi marrë fjalinë e përbërë, një orë më parë, do ndalemi sot tek tema e radhës. Dalloni fjalitë e thjeshta dhe të përbëra, pra këtë do keni parasysh, të krahasoni fjalitë e thjeshta dhe të përbëra, të ndërtoni tekste me fjalitë të thjeshta dhe të përbëra. Fjalia e përbër, ne i dim që fjalia e përbër ka më shumë se një pjesë dhe lidhet me anë të lidhësave dhe mjeteve lidhëse. Ka dy a më shumë kallëzues, varet nga pjesët e saj. Ka pjesë kryesore dhe pjesë të varura dhe paraqitet nëpërmjet skemave. Fjalia e thjeshtë ka një kallëzues me folje, të shprehur me folje, siç është i shprehur gjithmonë kallëzuesi. Përbohet nga disa gjymtyr kryesore dhe të dyta. Pra, ka vetëm dy gjymtyr kryesore që mund të jetë krye fjala ose kallëzuesi. Të përbashkëtat ndërtohen sipas rregullave gjuhësore, kuptojnë një informacion të caktuar, kanë intonacion të përfunduar, pra janë fjali të plota, kanë të njëjtat shenja piksimi. Ky është dallimi i një fjalie të thjeshtë dhe një fjalie të përbër dhe të përbashkëtat që kanë këto të dyja. Fjalia e thjeshtë. Ana bleu një libër me tregime. Shohim. Bleu është kallëzuesi, pra një ka një kallëzues. Dhe ne mund ta zgjerojmë këtë fjali të thjeshtë, dhe mund ta quajmë, ta zgjerojmë më tej me gjymtyr të dyta. Ana bleu një libër me tregime, një libër me poezi e tjerë, do me thonë që mund ta zgjerojmë fjalin. Por përsëri ngelet fjali e thjeshtë, pasi ka vetëm një kallëzues. Kalojmë tek fjalia tjetër, fjalia e përbër. Ai luftoi shumë dhe fitoi betejën se e meritonte këtë fitore. U të shohim me blumësuesi ka theksuar kallëzuesit në fjalinë e përbër. Luftoi, fitoi, meritonte. Fjalia e përbër në këtë rast është me tre pjesë. Ka dy pjesë kryesore, ai luftoi shumë që mund të qëndrojnë dhe më vete, kemi thënë, pasi lidhen me lidhësat bashkëmenditëse, dhe kjo është një fjali e përbërë e përziher. Fitoi betejën, dhe kjo mund të qëndrojnë më vete, pra kemi dy fjali që mund të kthejmë në fjali të thjeshta, si dhe pjesa e nënrenditur, që është lidhësa se, e meriton të këtë fitore që varet nga të dyja pjesët kryesore, pra nuk mund të qëndrojnë më vete. Pra, ky është dallimi dhe mësuesi u dha nga një shembull fjali e thjeshtë dhe fjali e përbër. Më pas do të kalojmë tek ushtrimet. Faleminderit.